Ketarul si pasoi e përplasjeve në rjetët sociale. Qfarë konkretisht, të më të përplasje në rjetët sociale? Si, aplikacionet, pse, për qfarë? Përdorimi pa kriterë, pa masë, gjua urrejtjes, gjua denigruese, bullizmi dhe shembuj të forcës dhe jo të promovimit të kapaciteteve të dijes dhe të... Gjina, e qfarë ndodhi konkretisht? Pra qfarë ka ndodhi konkretisht me styra? Ka patur një përplasje verbale, komente që... Unë nuk mund t'i them se cilat kanë qenë ato, apo fjallet që janë përdorë, për ka patur... Pra, në Facebook, apo në Instagram? Ka patur në aplikacionet sociale... Apo në Twitter? Flasim për aplikacionin TikTok. Gjithmonë TikTok. Por, naturisht, nuk mund të themi gjërat të cilat nuk i ka thonë akoma grupi i hetimit. Çfarë mendohet se, pra, nuk është zyrtare një nga pistat, është jam përplasur në TikTok, po çfarë ka ndodhur në TikTok, janë sharë? Po, është përdorur fjalor denigrues, fjalor kërcënues dhe tregim force. Ndërkohë që ka agravuar në përplasje edhe fizike. Pra, ka kërkuar qarohen pastaj edhe janë takuar. Janë takuar dhe ka agravuar në përplasje, fillimisht ka qenë verbale, më pas ka patur një përplasje fizike mes tyre. Njëri prej personave, Florian Muka, që sot është i arrestuar, ka nxjerrë një mjet prerës stik dhe ka qelluar e sulmuar në zonë delikate të trupit, çka i ka kushtuar edhe jetën. Unë jam interesuar të di nëse, duke qenë se u hol opcioni dhe teza e përplasjes për shkak të rrjeteve sociale, të kuptoj edhe aktivitetin ose çfarë bënin këta të rinj përveç procesit mësimor. Njëri prej tyre, pikërisht Grej, punonte si kamarier në orët e pasdites. Nga ana tjetër jam interesuar nëse ishin të varur ndonjëri prej tyre prej veseve përdorues të lëndëve narkotike apo që mund ketë aktivitet të tillë apo të ngjashëm me këto, më është provuar se asnjëri prej tyre nuk kanë qenë persona në skedat e policisë lokale të Fierit. As autori i dyshuar? Asnjëri prej tyre nuk ka qenë ndonjëherë as i shoqëruar, as regjistruar ndonjë precedent. Pra kjo do thotë se si shpjegohet që ky autor ka vajtur në takim, por me një thik në xhep. Po do thotë e para punës është kontrolli që kanë autoritetet, institucioni i familjes dhe shkollës, së dyti që janë me mjaftë rëndësi, komunikimi me ta, dhe naturisht një i ri nëse përdor, po themi sot që janë kthyer në fenomen shqetësues, aplikacione, rrjete sociale, me gjuhën e urrejtjes, kërcënimeve, tërgimit forcës, shembujve negativ, naturisht që një fik nuk është diçka e pazakont. Okay. Çfarë dihet për profilin e autorit? Pra ju thoni nuk ka patur precedent penal, nuk ka qenë një njeri problematik për policinë. Më shumë se kaq? Madje mund të them që në rrethin e tij të njohjeve, që familjare, por edhe në rrethin shoqëror apo të bashkëmoshatarëve, tregojnë për të dy, për djem të qetë, djem që nuk kishin problematik, që kishin edhe frekuentim të shkollave, që nuk kishin patur pra, në të kaluar ndonjë gjë problematike. Po ndërkohë viktima ishte 18 vjeç dhe jo 19 vjeç dhe autori 18. Okej. Okay. Kjo më pas për të theksuar pasi dua të shtroj dy pyetje. Prokuror, si ka me vete, çfarë tregon? Shikon, me sa kuptoj nga dinamika e ngjarjes, fakti që dikush ka patur thik me vete dhe dinamika e ngjarjes më sa kam kuptuar dhe nga relatimi që kanë bërë policia, duket se viktima në këtë rast ka mbetur pikërisht personi që nuk ka patur konfliktin. Sepse duket se viktima ka ndërhyrë për shkak të sherrit që kishte shoku i